Raporti mes Kosovës dhe Serbis po vazhdojnë ende në bisedime mes dy palve, por pa një zjedhje. Serbia provokuese dhe arsua e tensionimeve të vazhdojsh me nuk po leon që asë nërkomtarë të gjenjë një zjedhje mes të dyja shteteve. Kosova dhe Serbia duhet të fokusohen në zbatimin e marveshjes së orit në mënyrë që të gjenjë zjedhjen dhe jo të paramendojnë pra një zjedhje magjike. Kështu ka të kleruar ambasadori i Serbis në Beograd Kristoferil, ndërsa sa i përkete dhe surmi terrorist të vitit në 24 shtator Rasti bajnës kështë e itë mershëm si për Serbina shtu dhe për Kosovën, besoj se përpiket e përbashëta në rajon mund të ndikën që rëcët të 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 mos të përsëriten, ka pohuar ambasadori. Por në lidhje me këtë temë, pra në një përnërësim ka folur edhe profesori Muhammed Kelmendi e i tho që Serbia është fajtore, ishë një marveshje finale nuk është ten, dhe pas e njëjta nuk e ka pranuar Kosovën pra si shtetë pavarur dhe nuk po i pranon ende ndë marveshjet. Raportet midis Kosovës dhe Serbis janë përkejsuar, edhe pas marveshje së Bruxellit dhe të orit, nuk kemi veprime konkrete për të zbatuar këto dy marveshje. Kjo nuk dodi, në shkashet e mos të marveshjeve mu të përmendet e Kosova, kra Serbis, kjo nuk qëndronse të Kosovës, sepse përgjesin e e mba Serbia, cilën nuk po e pranon marveshjen dhe të njëte nuk po e nënshkruan. Serbia nuk dëshqyron të kuptoj se Kosova është shtetë dhe sa si marveshje që e të mëton shtetën e Kosovës nuk e pranon. Asgjë po e pranuar Serbia shtetësin e Kosovës nuk do të arrije të shpreja i. Por më tej profesori thekson që thirja e hilë për të bërë zjedhje nuk duhet të mendohet si një zjedhje magjike, si e mendohet Serbia, por duhet i jetë drejt dhe kushtetuese. Ambasadori që buave në Beograd, Hill, i bëri e thirje për sëri Kosovës dhe Serbis që të gjenë zgjidhje dhe jo të paramendojnë në një zgjidhje magjike. Pikërisht, shteti Serb përpunon për këtë zgjidhje, është të thjesht magjit që Kosovët të ndajet, apo të fudet në nësundimin serbë, shdove primi Republikës të Kosovës është i drejt dhe kushtetues. Këtu nuk ka vend për barazimi të Kosovës dhe shtetit Serb. Serbia mba më për gjendje në Beograd, është vendi ku sigurët pache në këtë pjesë të Evropës. Presioni duhet të bëhen bërë shtetin serbë. Kujtojmë pra se së fund me ka realizuar edhe një vizit zyrtare në lugin të Preshevës, ku ka takuar kretarin e Bujanosit në Gjip Arifin atë të Preshevës Shqipërim Arifin, si dhe kreun e këshillit nacional shqiptar në vzat lufton. Ne me ka shpojmë bëllim të ndërruar të lishikues, bashkë do të lidhemi sërish me lajme cilat ka në fokus aktualitetin.